Në fund të javës së shkuar, Parlamenti Europian vendosi të ndaloj shitjen e makinave me motor me djegje pas vitit 2035. Një masë konsideruar emergjente për të luftuar ndryshimet klimaterike teksa gjatë nëntorit liderët botror, do të mlidhen në Sharm el-Sheikh për konferencën botrore të klimës. Jemi në një periudhë pasigurisht të mëdha, krizë energjetike dhe rritje të jashtëzakonshme çmimesh. E duket se këto ndryshime na prekin gjithmonë edhe më shumë edhe në vendin tonë. Për të diskutuar më shumë mbi çfarë po ndodh dhe sa është përgatitur Shqipëria, do të diskutojmë me producentin e ekonomisë ndyshen e Angelo Aruni. Angelo, duket sikur po shohim gjithmonë më shumë lajme që kanë të bëjnë me ndikimin e klimës, por është çështje perceptimi apo konfrontimi po bëhet me i pashmangshëm? Në fakt sa lajme të çuditshme, aq edhe shumë të rënda që na prekin, është aspekti i dytë patjetër që po bën gjithmonë edhe më të prekshëm. Duke nisur nga lajmi i fundit i ndalimit të automjeteve me motor me djegje të brendshme, për praktikisht makinat me naftë dhe benzinë në Bashkimin Evropian nuk do të lejohet më të shiten pas vitit 2035, por ka dhe lajme që shpeshherë janë disi duken të çuditshme si në rastin që prodhuesit e shampanjës francez ka nisur që të blejnë toka në Mbretërinë e Bashkuar pasi tashmë klima e mundëson edhe rritjen e varieteteve të rrushit të posaçme edhe atje, apo lajme si ky i dhimbshmi i kësaj vere që kishte thatësira më e rëndë në 500 vitet e fundit në Bashkimin Evropian. Edhe vendi jon sigurisht që nuk i shpëton lajmeve të tilla. Ndryshimet klimatike, Shqipëria vuan pasojat sektori energjetik më i cënuar, duke kujtuar që kriza nisi fillimisht prej ndryshimeve klimatike, prej kushteve të motit edhe më pas prej luftës në Ukrainë. Plazh në Vjesht, një kronike vetëm ditës së djeshme që shumë turist kishin mundësi të iknin në Durrës apo edhe vendas për të bërë plazh duke shijuar temperaturat e ngrohta në mënyrë jo të zakonshme për një fund tetori. Kredia për bujqësinë është pati më shumë, le të themi, rrezik të konsideruar nga bankat për shkak pikërisht të ndryshimeve klimatike që ndodhin apo një lajm i fundit siç mund të jetë edhe katastrofat natyrore që Shqipëria është ndër vendet më të rrezikuara në Europë fatkeqësisht. Për t'ju rikthyer lajmit Angelo që ne lexuam edhe pak më parë, çfarë po ndodh me automjetet elektrike në vendin tonë? Cila është qasja që kemi ne në Shqipëri? A jemi në gati të ecim me hapin e Europës? Sigurisht që Shqipëria është një treg i cili kryesisht ka automjetet vjetra. Duhet të kujtojmë që kemi më shumë makina të para vitit 2000 në qarkullim sesa të pas vitit 2010. Që do thotë që mundësitë për të blerë një automjet i cili të jetë i ri, mundësisht edhe elektrik, janë të pakta për xhepat e drejtuesve shqiptar të automjeteve. Makina me naftë 436.000, makina me benzinë 102.000, benzinë gazi ka qenë diçka shumë e përhapur gjatë këtij viti, veçanërisht edhe gjatë 5 viteve të fundit, 52.115 automjete, ndërkohë që elektrike dhe hibride në qarkullim në vitin 2021 ishin vetëm 1977, apo 0.3% e tregut. Por kemi të dhënat të mira që vinë kryesisht nga ky vit për shkak se edim rritja çmimit të naftës, rritja çmimit të benzinës solli që të kesh një tentativë më shumë apo një nxitje më shumë për të kursyer. Në këtë rast mjetet e regjistruara në janar gusht 2022 kemi një rritje pozitive të makinave elektrike dhe hibride 1107 të tilla. Pra gati sa që kanë qenë në qarkullim janë regjistruar vetëm në këto 8 muaj të parë të vitit 2021, duke përbërë 2.9% të totalit të regjistrimeve të reja. Jemi pranë Bashkimit Evropian. Jemi ende shumë larg në fakt, kur shohim që në këtë rast Norvegjia kryeson, Islanda 64%, Norvegjia 86%, mesatarja e vendeve të Bashkimit Evropian është 18% dhe Shqipëria është shumë poshtë në 2.9% dhe këtu hyn edhe një herë pjesa e xhepit, pasi janë akoma të kushtueshme, po për momentin është edhe kjo konsiderat që vendimi i Bashkimit Evropian për të ndaluar totalisht makinat me naftë dhe benzinë mund t'i bëjë ato elektrike shumë më të lira në të ardhmen, dhe ky është një lajm i mirë sigurisht edhe për ne. Dhe nëse flasim për rrezikun që vjen nga klima, Angelo, ne folëm pak më parë, ti e përmendet temperaturat e larta, se si bëhet plazh sot në ditët e fundit të tetorit, është normale? Nuk është normale fare absolutisht, sigurisht mund të ketë vite ku një ditë e tillë do të jetë nxehtë, por çfarë po ndodh në Shqipëri? Kemi marr vetëm 50 vitet e fundit. Nga 1971 deri në vitin 2021 e shohim me ngjyrë të kuqe këtë kurbë, e shohim që mesatarja e temperaturës është rritur ndjeshëm. Pra praktikisht nga 11.5 gradë Celsius në 13.16 gradë Celsius, është një rritje
shumë e madhe për gjithë botën edhe veçanërisht edhe për Shqipërinë që e shën në një kohë kaq të shkurtër. 50 vite nuk janë asgjë, praktikisht janë në kujtesën e të gjithëve që këto temperatura të rriten. Dhe e shohim edhe grafikun me kurbat që lëvizin, po bëhen gjithmonë edhe më të nxehta. Nuk ka më vite të cilat janë përjashtim nga rregulli. Ato janë tashmë normale kur ka temperatura të nxehta. Dhe kjo është fatkeqësisht një nga efektet e ndryshimeve klimatike në Shqipëri. Së bashku me rritjen e nivelit të detit, i cili po ashtu po ha shumë tokë nga ato tokat e punueshme në breg detit në Shqipëri. Në të ardhmen, Angelo, çfarë do duhet presim në ekonominë tonë? Sa gati jemi ne për masat që duan marrë, duke nisur që nga ndalimi makinave me naftë edhe me benzinë, dhe e kemi konkrete këtu, 2035 është ajo që vendosë bashkimi Europian. Për gjithë shka, jemi gati ne dhe pse mendojmë për vite e vite largë? Sigurisht që ne jemi pjesë e objektivave të gjithë botës, kemi rënë dakord për objektiva shpeshherë ambicioze, shpeshherë të prekshme, si në rastin e energjisë rinovueshme që jemi 99.9% thuajse nga burime pikërisht hidrike. Por do të ketë efekte të mëdha dhe duhet përgatitemi për këtë dhe nuk kemi ende të përgatitur. Jemi vendi numër 1 në Europë që rrezikojmë nga katastrofat natyrore. Flasim të tërmetet, për mbytjet, rëshqitjet, flasim për breshrin, flasim për pashtu ngricat të mëdha që bëhen gjithmonë edhe më të shpeshta. Ka të dhëna që këto janë bërë më të shpeshta në Shqipëri. Në rastin e bujqësisë që është një nga sektorët që zë gati një tretën apo një të katërtën të ekonomisë shqiptare, do të kemi më shumë thatësira, më pak rendiment në prodhim, do të kemi më pak vlera ushqyese për ato prodhime të cilat do të dalin tashmë në treg. Do të kemi më shumë sëmundje dhe insekte të dëmshme që i kanosen pikërisht prodhimeve bujqësore, por edhe blegtërisë. Më pak ujë për vaditje dhe do të rritet po ashtu edhe erozioni në bregdet, diçka që e përmendëm. Kështu që në këtë aspekt Shqipëria sigurisht që është një vend që është përgatitur pak në rastin e shpyllëzimeve, kur pjesa tjetër e Europës e shohim me ngjyrë blu, ka rritur numrin e pyjeve, ka rritur sipërfaqet pyjore. Shqipëria rezulton me më pak së bashku me Malnezi, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, po, por Shqipëria ashtu është me ngjyrë të kuqe që do të thotë që kemi humbur një sipërfaqe relativisht të madhe dhe vazhdojmë ta humbasim atë vit pas viti. Ndërkohë që tek pjesën e prodhimit energjisë elektrike ka prodhuar sigurisht shumë sfida ky sektor për gjithë botën, jo vetëm për Shqipërinë, por nga 1 janar ne do të prodhojmë energji edhe nga mos harrojmë nga anijet me naftë, që do të thotë që nuk do të jemi më 100% të rinovueshëm. Ka plane sigurisht për të ngritur termocentrale të reja me gaz, ja i Vlorës që sërish punon në një aspekt tjetër, por ka edhe plane për të ngritur parqet e mirëfillta diellore me kapacitete të mëdha, si edhe ankande të reja të cilat janë hapur tashmë për parqet eolike. Kështu që Shqipëria në këtë aspekt do të përpiqet ta kalojë krizën në këtë mënyrë, por sigurisht është një nga ato vende që do të priret drejt të rinovueshme ashtu sikurse edhe pjesa tjetër e Bashkimit Evropian. Dakor, falenderoj Angelo, faleminderit edhe për temën që zgjodhët trajtojmë sot në Ditar.